Shikues të nderuar, ju përshëndes, jemi bashkë edhe për këtë hapësirë informative këtu në Ora News me edicionin në orës 12. Në fakt kemi rezervuar një intervistë në studio me analistin Gzim Podgorica për të diskutuar rreth çështjeve politike. Me të drejtë në fakt në vitet e kaluar ju e dini tashmë që Ballkani është quajtur edhe fuçi barutit. Shumëta kanë qenë zhvillimet në Kosovë, në Shqipëri, në gjithë rajonin, por do ndalemi fillimisht në shtetin e Kosovës. Zoti Podgorica, përshëndetje, faleminderit. Kënaqësi që Kënaqësia ime. Jeni në studio dhe faleminderit që pranuat ftesën. Në fakt në shumë pak kohë në Kosovë janë prodhuar shumë ngjarje që lidhen drejt për drejt me politikën. Pra që nga zgjedhjet e parakohshme te krimi i qeverisë së zotit Kurti dhe tani më rënia e qeverisë përmes nga ana e parlamentit për duke krijuar mosbesimi nga ana e deputetëve, por një ngërç që duket që do të vazhdojë gjatë. Si e keni parë në fakt në një kohë kaq shkurtër shumë zhvillime në Kosovë? Kosova megjithëse ka një periudhë të gjatë pavarësie në kuptimin relativ, po ta quajmë të tillë, sepse në fund gjithsesi konsiderohet shtet i ri, nuk kishte nevojë ose ishte e tepërt kjo ngarkesë politike, sepse ajo kishte hyrë tashmë në një rrugë e cila mund të siguronte një qëndrueshmëri të institucioneve. Gjitha këto veprime të sforcuara politike që u bën për rrëzimin e qeverisë, sigurisht që rëndojnë mbi supet e brishta të shtetit Kosovës dhe në fundit kanë faturë tek qytetarët. Gjithë fatura gjithmonë atje bie. Pavarësisht se politikanët flasin në emër tyre, por ata asnjëherë nuk e marrin faturën e drejt për drejt, fatura shkon atje. Unë mendoj që gjitha kjo duhesh shmangur, e kam thënë edhe herë të tjera, sepse në fundit ishte një votë e cila u dha për dy partitë që ishin në opozit dhe që kishin rakorduar në pikat kryesore programore. Rrëzimi i qeverisë ishte në kuptimin politik një veprim që do t'i kushtoj Kosovës, por është edhe një veprim i cili do t'i kushtoj edhe në planin ekonomik, po edhe në planin e zhvillimit edhe të integrimeve. Pra do t'jetë shumë dimensional impakti negativ, po thonë. Kemi parasysh që Kosova ka disa kohë që nuk ka njohje të reja, ka një ngecje në bisedimet me Serbinë, ka një skepticizëm nga Bashkimi Evropian për dhënien e vizave, për hapjen e Kosovës, po kështu edhe në marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka patur një stagnacion në kuptimin e asaj që ishte arritur deri tani. E gjitha kjo nuk është marrë duket në konsideratën siç duhet nga leadershipi politik i Kosovës, dhe tashmë ne gjendemi përballë një sfide që janë ose zgjedhjet e reja, që realisht do t'i jepnin një zgjidhje, ashtu siç duhet, problemeve me të cilat ballafaqohet sot leadershipi politik në Kosovë dhe situata, ose do kemi siç mendohet dhe siç janë gjasat më të mëdha, që të kemi një qeveri tjetër të krijuar nga LDK-ja në bashkëpunim me disa parti të tjera siç janë partitë e Vlanit, me të cilat Lidhja Demokratike e Kosovës ishte në një ballafaqim shumë të ashpër elektoral, ishte në akuzat të drejtë për drejta dhe mbi bazën e tyre, mbi bazën e gjithë kësaj mos pajtueshmërie, mund të themi, kishte arritur që të realizonte dhe dilte e dyta në zgjedhjet e 6 shtetorit. E gjithë kjo kauzë politike e Lidhjes Demokratike të Kosovës ka rënë, dhe tashmë ata janë futur në një matematikë elektorale, në një matematikë më saktë, një matematikë qeverisëse, matematikë e cila me sa duket po rezulton e suksesshme në bashkëpunim edhe me presidentin Thaçi. Gjykata Kushtetuese ende nuk e ka dhënë përgjigjen përfundimtare dhe duke se palët do të respektojnë vendimin e kushtetueses dhe me të drejtë. Në parashikimin tuaj, ju mendoni se do ketë zgjedhje të reja në Kosovë? Apo do të procedohet me ato mekanizmat e mëparshëm që propozohet nga një parti e cila është forcë e dytë dhe më pas presidenti dekreton, ashtu sikur të ndodhi me zotin Hoti? Disa indicje lidhur me një vendim të pritshëm të Gjykatës Kushtetuese janë dhënë. Unë nuk mendoj se këto indicje kanë qenë të rastësishme, ato janë dhënë me qëllim edhe për të testuar opinionin edhe për të parë se cilat do të jenë reagimet. Nuk është shumë korrekte kjo gjë që ka ndodhur. Vendimi i Gjykatës Kushtetuese, i cili
duhet të shpallet mos sot nesër, pas nesër, sepse data 29 është afati fundamental i përcaktuar prej tyre. Normalisht që do të trazojë skenën politike të Kosovës, në cilin do variant që do tjetë. Mira do t'ishte që ky vendim t'ishte në përputhje me kushtetutën dhe jo të shkruhej në kushtetut, sepse në fund të fundit anëtarët e Gjykatës Kushtetuese nuk kanë të drejtë të shkruajnë, kanë të drejtë vetëm të interpretojnë. Me ç'duket dhe ndofta nuk është në diskrecionin tim që ta them këtë gjë, por në kuadër të analizës jemi gjithsesi. Në kuadër të një analize mund të mendoj që Gjykata Kushtetuese me sa duket përgatitet për një vendim që do ta trazojë skenën politike të Kosovës, sepse ky vendim nuk do shkojë në përputhje me atë çfarë kërkon lëvizja vetëvendosje. Normalisht që Gjykata Kushtetuese e Kosovës dhe çdo gjykatë nuk mundet të shkojë në shihet dhe në politike dhe në drejtimin politik të njërës apo tjetër parti, por partia fituese ka më shumë argument, pra lëvizja vetëvendosje ka më shumë argument, ka më shumë të drejtë, ka edhe një mbështetje e cila është në rritje për hir të së vërtetës dhe kjo rritje ka qenë eksponenciale, po të shohësh në lëvizjen që trendi elektoral ka pësuar që pas rrëzimit, që pas mocionit që u paraqit në 24 mars, 25 mars, dhe e gjitha kjo normalisht që do përktheheshe në një avantazh politik të lëvizjes vetëvendosje dhe avantazh elektoral. Llogaria që mund të bëhet në këtë moment nuk i shkon për shtat asnjë gjykatë kushtetuese, aq më shumë presionit që bëhet nga aktorë të rëndësishëm politik të Kosovës. Pavarësisht se të gjithë deklarohen që do ta respektojnë vendimin dhe do të jenë detyruar ta respektojnë, sepse në fundit duhet binden, pavarësisht se cili është vendimi i gjykatës kushtetuese, por ky vendim nuk do kalojë pa pasoja. Në fakt, jemi edhe përballë dy qasjeve, po themi deri diku të ndryshme nga ana e ndërkombëtarëve, Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara, për sa i përket asaj se si u soll zoti Kurti për çështjen e tarifës për mallrat serbe. Nëse Bashkimi Evropian e pranoi 100%, pra atë se çfarë tha zoti Kurti, duke si kur u përcoll me rezerva nga ana e Shteteve të Bashkuara. A ndikoi ky fakt për të stimuluar dhe faktorin politik, dhe kur faktori politik aleatin e pas zgjedhjeve partinë e Isa Mustafës për ta çuar edhe më tej çështjen e emocionit mos besimit? Nuk mendoj që në këtë vendim të lëvizjes të Partisë së Lidhjes së Demokratike të Kosovës ka ndikuar ky qëndrim i zotit Kurti. Ai ka qenë një pretekst i hapur, i lexuar keq dhe i pambrojtshëm në kuptimin jo vetëm moral, por edhe në kuptimin politik. Vetë fakti që Lidhja Demokratike e Kosovës nuk pranoi një aleancë paraelektorale me gjitha kushtet të cilat e lëvizja vetëvendosje i dha në tavolinë, me gjithë ofertat në kuptimin, mund ta thoja, bujar të lëvizjes vetëvendosje në këtë drejtim, po kështu në ngërçin shumë të zgjatur prej disa muajsh për krijimin e qeverisë, gjitha sinjalet dhe po ta analizosh me kujdes, tregojnë që Lidhja Demokratike e Kosovës ka qenë e përgatitur që në momentin e parë të jepte një goditje kësaj aleance e cila nuk ishte me sa duket dhe siç rezultoi e sinqert. Po sepse koha ishte mjaft e shkurtër zonë Podgorica. Një qeveri ta gjykosh për 50 ditë. Pikërisht këtë po thoja. Është një nonsens, jo vetëm kuptimin institucional, por nuk gjen asnjë rast analog që të ketë ndodhur e tillë. Pra kishte një paraprpërgatitje për të rrëzuar qeverinë dhe për të shkuar drejt asaj që përgatitjet të tjera ishin bërë me kohë që Lidhja Demokratike e Kosovës të futeshin në një aleancë dhe gjithçka çfarë do të ndodhë mrapa, besoj që do të argumentoj më së miri këtë që po them unë, ose më saktë atë që ka ndodhur në Kosovë. Mbetemi sërish në kushtet e analizës dhe optikës në të cilën ju e shikoni. Hipotetikisht nëse qeveria do të ishte e zgjatur në kohë, pra zoti Kurti do të vazhdonte mandatin edhe me aleatët në pushtet.
Mund ta parashikojmë se do të kishte një lloj qëndrimi më të zbutur në krahasim ato që kanë mbajtur në opozitë, një lloj radikalizmi në thonjza për sa i përket marrëveshjeve të reja dhe avancimit të dialogut me Serbinë? Shiko, ndryshimi i liderëve kur nga opozita ose nga në kushtet e opozitës dhe ardhjen në qeverisë është i arsyeshëm, është i justifikuar dhe duhet mbështetur. Nuk ka arsye që t'i kërkohet ai qëndrim që ai ka mbajtur në opozitë ta mbajë në të njëjtën kohë në përgjegjësi, në qeveri, sepse merr përgjegjësi të reja dhe nuk merr vetëm përgjegjësitë e partisë politike të cilën ti përfaqëson. Merr përgjegjësi të cilat i përkasin gjithë elektoratit dhe në këtë moment edhe reflektimi dhe një ajustim i gjithë veprimit politik është normal dhe duhet mirë kuptuar. Tendenca për ta sulmuar nga këto opozita, pastaj kalon në një ekstremitet tjetër që nuk mendoj se i bën mirë një qeverisje. Zoti Kurti përgjithësisht të vërtetës i ka ratifikuar shumë qëndrime, jo esencialisht, por i ka ratifikuar në përputhje me zhvillimet e reja. Gjykoj që do ishte një bashkëbisedues shumë vizionar edhe në marrëdhëniet, edhe në bashkëbisedimet, nëse do arrije që ai të ishte kryeministër, ose nëse do arrije që t'jetë përsëri ai që do theq bisedimet, jo vetëm për kulturën e tij, që është në diferencë të theksuar me shumë lider politik të Kosovës, por edhe për faktin sepse zoti Kurti ka treguar integritet, dhe ky lloj integriteti i tij, edhe politik, edhe civil, besoj që do t'i bënte mirë Kosovës. Është folur disa duke sigur tani stimuluar edhe nga situata aktuale, nuk është se po përmendet më i ashtu quajtur mini Schengen rajonal. Në momentin e parë që lindi kjo ide, ju personalisht si e keni parë në vijat përgjithshme? Pati deviacione, shtrembrime, pasi zoti Kurti e ka thënë qëndrimin e tij edhe për këtë, edhe në vizitën që pati në Tiranë. Komunikimi hapur midis vendeve të Ballkanit sigurisht që është shumë i mirë pritur dhe ndofta mund të konsiderohet mbas edhe i vonuar. Por ky mini Schengen gjithmonë raport me Kosovën, që në shumë raste është përjashtuar. Nuk mund të jetë pjesë një oreksi të njerëz apo tjetër shtet, ai duhet të kanalizohesh në ca rregulla dhe në ca gjëra shumë të përcaktuara mirë, gjë që për fakt nuk ndodhi dhe duke mos ndodhur kështu, normalisht që pikpyetjet erdhën duke u rritur dhe skepticizmi ishte i justifikuar. Kështu që gjithçka çfarë ndodhi pas edhe po të shohësh gjithë trajektoren e komunikimit lidhur me mini Schengen, pikpyetjet kanë ardhur duke u rritur. Ne mini Schengeni më shumë prodhoi konflikt përpara se sa prodhoi atë për cilën u tha dhe u projektua. Dalja nga ky shtrat e mini Schengenit tregoi që ishte një iniciativë në sensin e parë pozitiv, por e gatuar jo mirë. Dhe duke qenë e gatuar jo mirë, sigurisht ajo do kishte pasoja. Aq më shumë që këto pasoja do rëndonin mbi Kosovën. Duke jo vetëm zoti Kurti, por ne kemi parë edhe lider të tjerë politik të Kosovës, zotin Haradinaj e tjerë, që kanë mbajtur një qëndrim në Shqipëri është konsideruar refraktar, unë nuk do ta konsideroja të tillë, ndaj mini Schengenit. Ndërkohë, duke rikthyer edhe një herë krizës aktuale politike, nëse mund ta quajmë të tillë, shkon kjo në sinkron me ato që presidenti Meta ka quajtur lobimet ruse dhe të Moskës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës? E di që duhet pyetur presidenti për këto, se ku i ka marrë informacione për gjithsesi në... Ky ishte një deklaratë që dha presidenti, e cila normalisht unë nuk kam si zbërthej në detaje në këtë pjesë, por që nuk mendoj se është jashtë ndikimeve të kjo që ka ndodhur në Kosovë. Sepse Kosova nuk ishte nevojë për këtë lloj nguti, nuk ishte nevojë që të futesh me kaq shpejtësi dhe pastaj teoritë konspirative lidhur me njërin e tjetrën është shumë vështirë për t'i kanalizuar, por ajo që ka ndodhur nuk është nuk ka ndodhur si presion euroatlantik, absolutisht jo. Ajo që ka ndodhur në Kosovë, vërëzimi i qeverisë, unë kam vazhdoj të qëndroj mendimit që ka qenë një skem perfide.
Një skemë e cila i kushton kurrizit të brish të Kosovës dhe duke i kushtuar, pastaj sigurisht që diku jashtë interesave të sinqerta të zhvillimit të shtetit Kosovës ka ndodhur. Mos është aplikuar parimi që njën kundër të gjithëve gjithmonë e pëson. Pasi di që idetë e Zotit Kurti kanë qenë gjithmonë opozitare në kuptimin e asaj e zhvillimeve që kanë qenë në Kosovë, sepse thua klasë re, klasë vjetër, Zoti Kurti klasë vjetër. Jo çdo gjë vendoset me shumicë, ka raste që edhe pakica ka të drejtë. Patjetër, edhe duhet ndodhë më shpesh pse jo. Mirë, duke qenë se kemi pak minuta, Zoti Podgorica, më lejo që të kthehemi pak në aktualitetin politik në Shqipëri. Të shumta kanë qenë zhvillimet në fakt dhe të vrullshme, që nga reforma zgjedhore e cila është aktuale, po nëse e krahasojmë me Kosovën, atje të paktën jo disa, po institucionet funksionojnë dhe kjo u pa, që institucioni kryesor Gjykata Kushtetuese atje është në rregull tashmë dhe pritet vendimi i këtij institucioni, ndërsa në Shqipëri mungon një tillë, po ashtu edhe Gjykata e lartë e cila është mos funksion të plot. Sa e ka penguar kjo në vendin tonë, Zoti Podgorica, për të ecur më shpejt qoftë në reformën drejtësi, por edhe për emërimin e anëtarëve të Gjykatës Kushtetuese dhe konflikti politik si ka shkuar në këtë drejtim? Një shtet në cilit i mungojnë shtyllat kryesore në drejtësi, sigurisht që tregon që është një shtet me institucione jo serioze, me institucione të cilat gjithnjë bartin pikpyetje në vetvete për vendimet që marrin. Mungesa e Gjykatës Kushtetuese, mungesa e Gjykatës lartë, ritmi i ulët i reformës në drejtësi, sepse ne para 4 vitesh në vitin 2016 kishim një shpresë që reforma drejtësi do kishte një ritëm shumë më të lartë dhe do kishte një reformim shumë më të shpejt. Kanë penguar jo vetëm ecjen e Shqipërisë, por mund ta shikoni edhe vetë në kushtet që ka dhënë Bashkimi Evropian dhe në të veçantë Bundestagu, janë shtuar vit pas viti pikrisht edhe për mungesë të këtyre institucione dhe për gjithë atë çfarë ka prodhuar mungesa e këtyre institucioneve. Shqipëri është rritur konflikti politik dhe normalisht që ky konflikt politik mund të ishte shmangur edhe nga vendimet që i japin këto institucione. Mungesa e këtyre vendimeve, në disa raste shumë të rëndësishme, ka bërë që Shqipëria të prodhojë një tension politik të panevojshëm. Ashtu siç edhe Kosova, edhe Shqipëria nuk kanë luksin të prodhojnë kaq shumë konflikt politik, sepse nuk kanë fuqi të konsumojnë kaq shumë konflikt. Janë shtete të vogla, shtete me ekonomi problematike, të pa konsoliduar mirë, sigurisht Shqipëria ka disa hapa më përpara në këtë drejtim, por e gjitha kjo pastaj përkthehet në një faturë dhe në një kosto shumë të lartë. Kostoja nuk ka qenë vetëm shtyrja e integrimit të Shqipërisë në strukturat e Bashkimit Evropian, por ka qenë edhe zhvillimi, edhe ritmet e zhvillimit ekonomik dhe e gjitha ajo që unë thash pak më përpara, pra konflikti i panevojshëm për Shqipërinë, konflikti politik. Është kthyer tashmë në një lloj tradite, Zoti Podgorica, që palët politike në Shqipëri për reformat caktuara ose të rëndësishme, siç është ajo e sistemit drejtësisë, por edhe aktualja reformës zgjedhore, duke sikur ka një investim të jashtëzakonshëm në ditët e fundit për të arritur atë që nuk e kanë arritur ndër vite. Aktualisht është duke u zhvilluar mbledhja e Këshillit Politik dhe palët kanë vetëm një javë kohë për të përmbyllur një reformë kaq e rëndësishme, por që nuk e kanë arritur këtë ndër vite. Dhe sa shkon kjo në cilësinë e një reforme? Ne kemi parë me reformën drejtësi, që edhe ambasadorja e Shtetet Bashkuara shpresoi dhe uroi që mos ishin vërtet ato që kishte dëgjuar për marrëveshje mes palëve. Por sa të suksesshme e bën një reformë pikërisht kjo lloj qasje, pra një lloj zvarritje ndër vite që në momentin e parë që nisi reformë dhe një angazhim artificial dhe për publikun në ditët e fundit. Reforma elektorale, reforma zgjedhore, ka disa pika, ka disa momente, të cilat nëse vullneti politik i palëve do të ishte i sinqert dhe i mirëkuptuar, do zgjidheshë menjëherë. Ju kujtoj këtu që në korrikun e vitit 2016 ka patur një konflikt shumë të ndezur politik mes majorancës dhe opozitës lidhur me reformën zgjedhore. Dhe çdo gjë u zgjidh brenda një nate me një votim 140 prej 140 deputetësh, në të cilët 130 nuk e kishin lexuar fare reformën drejtësi dhe votuan politikisht. Dhe jo votua ajo, kështu që. Tani jemi pothuajse në të njëjtën situatë, kemi një këshill politik që po diskuton
Dhe nëse ata do bien dakord sot, reforma në zgjidhet dhe votohet edhe nesër. Sepse nuk janë pikat aq shumë që kanë aq shumë nevojë për një konsulencë ligjore, për një konsulencë elektorale etj. Është çështje vullneti, është çështje mirëkuptimi politik, është çështje se sa këto palë janë të investuara për të patur zgjedhje korrekte. Nëse palët vijojnë nga frëngjit e tyre ta ndezin tensionin politik, atëherë edhe reforma edhe një javë shumë e pamjaftueshme, ashtu si do të jenë edhe ca muaj të tjerë krejtësisht pamjaftueshëm. Nuk është në vendimi që a do jenë komisioner politik apo jo, kjo zgjidhet me njëherë nëse palët bien dakord për ta mirëkuptuar këtë element ose për t'i vendosur për të patur një profilaksi edhe në këtë radhë ndaj këtyre komisionerëve. Ose edhe pjesë të tjera të reformës ku ajo ka ngecur. Por nuk është çështje e reformës. Asnjë ligj nuk është i keq. Problemi është zbatimi i ligjit. Në Shqipëri ne kemi vuajtur nga zbatimi i ligjit, nuk kemi vuajtur nga mungesa e ligjeve. Ligjet, reformat, paketat, këtu kanë qenë, ato janë asistuar nga faktorët ndërkombëtar, janë asistuar nga specialistë të fushave dhe pavarësisht se kanë qenë aq të përshtatshme për kushtet e Shqipërisë, ky është një problem që mund të diskutohet, por në përgjithësi ato kanë qenë të inspiruara edhe nga specialistë ose specialistë të lartë të këtyre fushave. Zoti Podgorica, jemi në 2 minutat e fundit. A mos ndoshta kjo lloj situate në përgjithësi intereson dhe vetë klasës politike në vend? E them këto sepse duke sigur vitet e fundit ka një lloj arbitraliteti në marrjen e vendimeve. Dhe kjo u pa edhe tek shembi i teatrit. Dhe në optikën kritike në ndërkombëtarëve, pra për të ulur në dialog, për të ulur palët e interesuara, pra për të marrë mendimin e gjithëve, sërish u vendos ashtu si kundër ishte projekti në fillim. Pra, në momentin që vendoset për diçka dhe kërkohet dialog artificial, dhe në fund bëhet ashtu si kundër thot një klasë politike që me drejt ka marrë votat e qytetarëve. Por edhe një pyetje, a i shërben kjo lloj situate konfliktuale dhe vetë klasës politike në tërësi, sepse po të ishte e kundërta, çfarë kushton që ta përmirësojnë këtë dhe të flasin për hallet e njerëzve dhe jo për karriget e tyre, le të themi. Pamundësia për të marrë me gjëra të cilat shkojnë në favor të qytetarëve dhe mungesa e vizionit për zhvillim, ngaherë çon devijon në mënyrë të skajshme situatën dhe të bën që të merresh me problemet të cilat nuk janë në efektivitetin dhe në interesin publik. Pavarësisht se çfarë mendimi kam unë për shemjen ose jo të teatrit, tash më është i shembur dhe sido që thuash, por ai ishte një konflikt i panevojshëm që duhej të shmangur me çdo kusht dhe duhej të gjetur rruga, sepse kishte rrugë, për ta zgjidhur me një diskutim jo thjesht vetëm publik, sepse nuk është teatri nuk është thjesht vetëm pronë e aktorëve, është pjesë e publikut. Ndërsa themi që një pjesë pretendojnë që ajo kishte një vlerë, atëherë nëse është kjo vlerë, nuk është vlerë vetëm artistike e atyre që kanë luajtur aty. Kështu që inspirimi dhe kërkesa domosdo për të prodhuar tension sigurisht që është në interes të atyre që nuk kanë fuqi për të zhvilluar. Zoti Podgorica, faleminderit për prezencën në studio, kënaqësi që u bata intervistë. Faleminderit nga ana juaj.